Qa ditë është sot, një mam gjenë, qa ditë është sot? A? Qa ditë është me mam diun? Po që shëre se diti? Që ditën telefon aty nuk e ke marrë vesh akoma, është data 13 janar sot, e fillon Big Brother VIP, që me zi e kam prit Big Brother VIP 3 Albania. A për Big Brother VIP 3 e kaq e lumtur, thash qa është? Ore po them, sonte është natë speciale, sot të fillon Big Brother VIP 3, kam gatu gjithë ato gjana po them. Kam gatu makarona, jufka, pilaf, qofte, mish, mish pule, mish viçi, kam bë dhe ëmbëlsira, ravani, trileçe, gjithë e kam bë, kam gatu, ai shumë, ma shumë kam gatu për sonte se për vitin e ri. O ma seriozisht e ke që të soho se Big Brother VIP 3 është? Ore po them me zi kam prit. Jam mërzit në fakt që s'është Arbana ime, por s'ka problem se dhe Ledionin e kemi xhan. Do filloj sonte sa është ora? Do dhe 2 orë. Edhe 2 orë, se si do i shtyun këto 2 orë një zotë e di. Me zi po pres të filloj, edhe fillon Big Brother VIP 3 që sot shoh kush ka hy, kush janë banorët e rinj, edhe si do ta prezantoj Ledioni, ato opinionistët, më ka marrë malli për Arbrin, Arbër, Arbër Hajdari, të përshëndes. Nejse, se mos guxo me fol kur të filloj Big Brother, zani mos tani, se du të ngjoj vetëm televizorin. Hajde, kaq kisha për thonë. Ju dua shumë. Në qoftë se ju pëlqeu kjo video, bëni follow, like, share edhe comment ke kjo videoja, edhe faleminderit që ndoqët video.